Bëhysh grua ime, i propozoi për martesë Rudina Dembaca i mbyll gojën djeksit. Aktoria e njohur Rudina Dembacaj teksa ka publikuar në rrjetet sociale një foto nga xhirimet e emisionit, ka marrë komente të ndryshme nga ndjekësit, njëri prej të cilve e ka kërkuar për grua, quhem Festim, bëhesh grua ime ti, shkruan ai. Ndërko, moderatorja nuk ja ka përtuar një përgjigje pike, faleminderit. Akoma nuk kam planifikuar një burr të katërt, ka replikuar ajo.